Grupi parlamentar i LSD-mës dorëzoi në kuvend propozim ligj për rritje të pagës minimale për 27.700 denar. Kryetari i partisë Venko Filipqa tha se ky propozim vjen pas, siç tha, pas sigurisë ekonomike dhe politikave të gabuara ekonomike të kësaj qeverie. Ne predlagame platat të porasne za 12. Me këto ndryshime, parashohim rritje të pagës minimale për 27.700 denar që përfaqëson rritje prej 12.3%. Me këtë, jo vetëm që do të sigurojmë stabilitet financiar për të punësuarit, por edhe do të ndikoj në rritjen e pagës mesatare, që do të ketë efekt pozitiv ndaj çdo familje në shtetë. Nga VMRO do përmëne u përgjigjen se nuk do të mbështesin këtë propozim ligjë. VMRO DPMN dhe koalicioni nuk do të përkra këtë propozim për disa arsye, së pari për faktin se zotri Filipqa dhe partia e tij vetë kanë propozuar zgjidhjen e përhershme ligjore që shprehimisht tregon se parafrimin të pagës minimale do ta ketë në mars, dhe së dyti sepse kjo është një gënjeshtër fundamentale. Rritja e parapare pagës minimale si pas propozim ligjit të LSD-mës do të bëhej nga muaj i mars i vitit që vjenë.